Zemër, zemër jam gati. Qa është kjo aromë, gati na helmoj? Kjo është aroma më e mirë në botë, sepse mami ka gatuar plëns. O, Zotë, thashi ishin qarë tubët e banjos. U të qafshin që të dy syta dhe të dalqin fare. Po qëfar janë këto komente, moj? Qëfar janë këto komente? Nuk e shikon që unë po ha? E, mirë mëse, ha mëse, nuk kam dërmën të të puth pas asaj gjellë. A, punë e madhe fort. Problem shumë se nuk më puth e ti, më puth mami im mua. Lëre mos e ha të pislikat tani, lëre. Hajde se do ikim në restorant, edhe do hama të darkën ton të shishme, andi lëre ato tani, se gjitha darkë e shtrejt do shkoj dëm, shpirt, hajde lëre, të lukat. Po se si thua ti, që ta le unë të shkoj dëm nga ti mi mrekullushëm, i mami tim të shtrejt, ha? A e hëngër drej që atë plëncin me gjithë mama, me gjithë ty. Mos u shqetëso fare. Se dreqi i mërë të keqen disa ëngjive gjithë dritë, si që është mami im. A, shtu, a? A, pika, digjo, ajde, a ka mundësi të qosh, lëra të da një qohu t'ikim. Zemër, digjo, nuk do të qohem, sepse unë kam një ide gjeniale që ma ka dhënë mami. Po, qa ideje, maman, ha? Digjo, mami thot që ne duhet të anullojmë restorantin, sepse në restorant, zemër, lekët t'ikin kotë. Po të shpun ka jo me lekët tona, mo të shpun ka, ne kemi qefin tonë. Po ne qefin tonë do të bëjmë këtu, o zemër. Neve, ti, zemër ime, ke në dispozicion kamarjerin këtu, ke në dispozicion shefen e guzhinës që është mami, edhe ne të gjithë bashkë këtu do të hamë një dark super romantike. Dark super romantike me plëncë. Plëncë, jo. Po jo më zemër jo, po nuk ka vetëm plëns, këtu ka edhe shumë gjëra tjera që i ka gatuar shefe mami, a fol. Po ha, që ka gatuar kjo shefe mami në i gjë tjetër? Për shumë, është një super pache trush. O, Zotë! Po, pse më zemër janë shumë të mira, janë trudhije si trute tua. O, Zotë! Po haj ti me mamin atë pache në truve, se që të pak të dyshkoj dhe truri në stomak, të keni dhe truatë. O, zemër, tani t'lutem shumë, ke shumë komente ti, ha? Hajde tani zgjidh në i gjë tjetër, se ka gjëra tjera me nuja, ha? Ua, pse ka gatuar gjëra tjera, me nuja pasu shumë, ha? Se, qare di mamin tim ti, ha? Prit një minut, o mami, të lutem, bëj pak gati ato shpretkat me gjak, po lëri këshu të zjera pak, e di veti. O, Zot, o mama, o mama. Nuk kemi nevoj, jemi në djetë, nuk i duam. Po hë, pra tani më thua e qëfar do t'hash. A ka mundësi të në lëshër hatë me këto. Digjo, tani, a ti the mami që të bëjt sa mu shkri të bardha lope. I bën ajo shpejt e shpejt i qanë. Aman të ljude, bol se misole zorët mund në gryk, bol. U, zor. O zemër, digjo, po i the mami të bëj një kukurec, këshu është special. Jo, mor, jo. Ma shpive. Je një të merë, jo për gjdo gjë. Qfar do lojgje e që të gatuaj mami im, ti refuzon, ti je një mos mirënjose. Unë jam mos mirënjose. Po ti. Ore nuk e kupton që këto gjellëra që gatuan mama e jote, ka sapët, ti majnë dhe jedhi në plera. Po qarë thua ti, maj ku merë veshti, maj nga ushqimi ku merë veshti, ti për vetën tënde nuk ditë zjesh një vezë. Unë zdi të gatuaj, e? Po, fare, asë gjë nuk di. Po, kusë të ka gatuar më gjitë oko? Kusë të ka gatuar më stëdi e mëndjen? Flie mëndjen, ta kam thënë 100 herë, qëfar do lojgje e që të gatuash ti, unë ty nuk të vë me mamin tim! Ashtu, e? Po! E, po, mbaja të maman tënde, se unë do iki në restorant, do darkoj vetëm, edhe nuk kam për të ndjerë mungesën tënde fare. Ti me mamin, pa që hani. Prit një minut, tu prit se do në fliqesh me mamin. Digjo. As, nuk kam në platë të presë. Bofi, bëjmë akto se i thash mamit edhe dia jo që të punon, e? Hec. Wow. Iku me gjithë mund kjo. O mama, bëu gati vishu dhe ikim të dyneve të darkojmë bashkë për inatin e asaj. Sa të vishesh ti, unë e kam baruar të gjellën tënde të mrekullushme që të lumshin duar, të lumshin është bërë për të lëpirë gishtrin të është bërë.